Specialistët për hetimin e krimeve të Komisariatit të Policisë Shkodër kanë shpallur në kërkim një 44 vjeçar banues në Shkodër. Ka qenë bashkëjetuesja 35 vjeçare, e cila ka bërë kallëzim në polici se 44 vjeçari kishte ushtruar dhunë psikologjike ndaj saj. Sipas policisë, shtetësja në fjalë ishte ndërkohë pajisur me urdhër mbrojtjeje. Ndërkohë një 52 vjeçar banues në Shkodër, administratori një kompanie private, është proceduar penalisht nga policia kufitare e Hanit të Hotit, pasi dyshohet se ka letësuar trafikimin në një shtetasi afgan, 22 vjeçar, duke u ofruar kurse dhe dokumente të rreme për vizë pune. Ndërkohë edhe një i ri banues në Durrës është proceduar penalisht nga seksioni për hetimin e narkotikeve, pasi gjatë kontrollit fizik ju gjet një sasi lëndë e dyshuar narkotike kanabis, e cila u sekuestrua në cilësinë e provës materiale. Po ashtu policia ka proceduar në gjendje të lirë edhe një 63 vjeçar banues në fshatin Juban, pasi kishte kryer punime ndërtimi pa leje. Gjithashtu policia Shkodrës njofton se një 33 vjeçar banues në fshatin Vukatan është proceduar në gjendje të lirë pas kallëzimit të një shtetaseje 37 vjeçare, e cila pretendon se ai e ka fyer dhe shqetësuar përmes celularit. Ndërsa në aksin Shkodër-Velipoj një shtetas 66 vjeç duke drejtuar një motomjet ka humbur kontrollin dhe është rrëzuar. Ai po trajtohet në spitalin rajonal Shkodër dhe ndodhet jashtë rrezikut për jetën. Gjithashtu për drejtim të motomjeteve pa leje drejtimi janë proceduar penalisht edhe 3 shtetas banues në qytetin e Shkodrës. Të gjitha materialet procedurale janë referuar prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë të jurisdiksionit të përgjithshëm Shkodër për vijimin e hetimeve sipas ligjit.